Urime e gëzuar viti 2020. Gëzuar. Në vitin e tij të fundit si president, Hashim Thaçi hyri me momentin e paevitueshëm për ta mandatuar kundërshtarin e tij më të madh politik, Albin Kurtin, për kryeministër. Ishte histori letrash që Thaçi ja dërgon të Kurtit të vetëvendosjes për ta kërkuar mandatarin për kryeministër, që këta nuk e kishin gati për shkak të negociatave me LDK-n. Eventualisht, skena gati e paimagjinueshme ndodhi me Kurtin që i shkoi Thaçit në presidencë për mandatin. Pak ko pas kësaj, Thaçi u përfshin në debatin e pandemisë, duke kërkuar shpallin e gjendjes së jashtëzakonshme, ani pse rastet ishin të pakta. Kur kryeministri Kurti refuzoi ta bëj këtë, Thaçi në një konferencë pak para mesnatë, në mënyrë të paprecedent u bëri thirrje qytetarëve të Kosovës të mos respektojnë vendimet e qeverisë për kufizimin e lëvizjes. Vendimi i qeverisë sot është krejtësisht antikushtetues. Qytetarët nuk janë të detyruar të respektojnë vendimet kundërkushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënoj ata për këtë. Të ripërsërisë. Qytetarët nuk janë të detyruar të respektojnë vendimet antikushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënoj ata për këtë. Ne nënvizojmë. As policia e Kosovës, as organet e sigurisë nuk duhet të zbatojnë këtë vendim antikushtetuese qeverisë, sepse kështu edhe vetë bëjnë vepër penale. E ripërsëris, as policia Kosovës dhe organet e sigurisë nuk duhet të zbatojnë këtë vendim antikushtetues të qeverisë, sepse kështu edhe vetë do të bëjnë vepër penale. Kjo është edhe nisja për plasjeve të mëdha me Kurtin, që kulmuan me qasin dhe Shëbas në raport me dialogun me Serbin. Thaçi pati takim të gjatë me Kurtin në presidencë, ku si pas këtij të fundit, i ofroi të merrte 3-4 këmisha me vete për të nënshkruar marrëveshjen me Serbin në shtëpinë e bardhë. Kur Kurti refuzoi, Thaçi u angazhua bashkë me LDK-n për rrëzimin e qeverisë. Kosova beson në leadershipin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në vizionin e Washingtonit. Kjo ndodhi në fillim të qershorit dhe po atë muaj i preu biletat që bashkë me kryeministrin Eri Abdullah Hoti të shkojnë në Washington për marrëveshje. Por në Vjenë, në pritjen për linjen konektuese me Shëban, Thaçi u shokua kur pa komunikatën publike të gjykatës speciale, sipas të cilës tashmë kishte një akt akuz kundër tij e Kadri Veselit që priste konfirmimin. Të çdo gjuhë dhe etnie. Thaçi u kthye në Prishtinë, e takimi për te Atlantiku të anulua. Disa ditë pas komunikatës që akuzonte për përpjekje për pengim drejtësie, Thaçi bëri një adresim televiziv ku foli për zemër të thyer nga akuzat kundër luftës çlirimtare. Zemra ime është e lënduar, por jo dhe thyer. Mendja ime është e rënduar, por jo dhe turbulluar. Gjaku im është i nxehur, por i pastër dhe i njëjtësuar me gjakun e bashkëluftëtarve që humba në luftë. Tha, se dorë që do të ofronte vetëm në rast të konfirmimit të akt akuzës, e për këtë u deshën disa muaj, por më 5 nëntor, Thaçi ju drejtua vendit për herë të fundit publikisht, duke njoftuar dorëheqjen pas konfirmimit të akt akuzës. Para pak qastësh, jam informuar për njerëzve kompetentë, zyrtarisë së gjykatës i procedurës paraprake i dhomave të specializuara ka konfirmuar akt akuzën kundër meje. Janë këto momente jo të lehta për mua, për familjen time dhe për juve që me keni mbështetur dhe besuar për këto 3 dekada të përpjekjeve tona për liri, pavarësi dhe shtet ndërtim. Tha se në Hagë do të konfirmoj pastërtia luftës e UÇK-s dhe brenda pakorësh përfundojnë në qendrën e paraburgimit në qytetin holandez. Akt akuza njërë si Thaçi dhe të tjerët e që përfshin Kadri Veselin, Recep Selimin e Jakup Krasniqin e ngarkon ish presidentin me vrasje e torturimit të serbëve, romëve e kundrështarve politik nga LDK-ja. Por shtëpia e verdhë Shqipëris, që ishte baza raportit të Dikmartit, nuk përmendet askund. Deklarohemi pa fajshëm për gjitha pikat e akuzës si të pa qëndrushme. Faleminderit.
Thaçi ka angazhuar një ekip të fuqishëm të avokatëve ndërkombëtar, që kanë kërkuar nisjet të gjykimit jo më herët se vera e 2022-s, me qasa minimale që të mbrohet me liri. Shkuare në Hag e përmbyll një etapë 2-4 të dominimit të skenës politike nga politikanin nga buroja e Skënderajt. Disa, kryesisht partia që e themeloj, PDK-ja, do të mbaj mend si njeriu në Rambujes, të opozitës deri në 2007-ën. Njeriu që ka shpallur pavarësinë që ka qenë kryeministri i parë i shtetit të pavarur. E nga sot e tutje, Kosova është krenare, e pavarur, sovrane dhe e lirë. Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. PDK-ja mban mend si njeriu që udhëhoqi në ndërtimin e autostradave, rritjen e pagave të sektoreve të ndryshme. E kundërshtarët e tij politik, por jo vetëm ata, do ta mbajnë mend si liderin në kohën e të cilit Kosova u zhyt në krim të organizuar e korrupsion, kohën në të cilin vazhdoi degradimi i arsimit të shëndetësisë, e kur mira kosovar ikën pa perspektivë, pa marrë dot lëvizjen e lirë me BE-n, as më shumë se 10 vjet pas premtimit të tij të parë. Kave dhe muajt në vijem janë vendimtar për procesin e liberalizimit e vizave. Sot, për shtetin dhe qytetarët tanë, u hapë porta evropiane. Të nderuar qytetarë, urime liberalizimi i vizave.